يوسف ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديث الشريف: ما منكم من أحد يتودأ فيسبق الوضوء ثم يقول لا إله إلا الله محمد رسول الله يفتح فيه أبواب الجنة الثمانية. صدق رسول الله. Në të ndershëm falënderimet dhe lavdrimet gjithmonë i takojnë Allahut, Gjellëshanuhu, sunduesit të gjithësisë, mëshiruesit dhe mëshirëbërësit. Falënderimet dhe lavdrimet i takojnë krijuesit, i cili e krijoi njeriu në formë më të bukur dhe e dalloi prej gjitha qallësave në këtë botë. Përshëndetje të përzemërta i takojnë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tjere të gjithë besimtarëve të cilët e ndjekin rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e kiametit. Pra shumë të ndershëm, neve do të potencojmë një hadithe të pejgamberit: awwaluhu rahme wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqu minan nar. Të pejgamberi alaihi salatu wasalam, se 10 ditët e para të muajit qenë kërkuar të Ramazanit janë mëshirë për barë në muslimanë dhe besimtarët të cilët agjerojnë muajin e shenjtë të Ramazanit, 10 ditët e mesme në të cilët ditë ndodhemi edhe ne si besimtarë, si muslimanë, ku për këto 10 ditë të mesme të pejgamberi alejhi salatu wasalam se janë ditët që besimtari musliman duhet të i shfrytëzojë deri në maksimum për të kërkuar falje Allahu Gjendeshanu. Po ausatuhu maghfira. Allahu Gjendeshanu këta dit i ka potencuar si ditët që besimtari musliman i drejtohet Allahut për t'ja falë mëkatet e ti. Dhe 10 ditët e fundit të muajit qenë të kërkuar të Ramazanit janë ditë të cilët e largonë Allahu Gjendeshanu zjarrin e gjehenemit prej besimtarëve musliman të cilët agjerojnë këtë muajit qenë të Ramazanit. Kur jemi në këto 10 ditët e mesme, neve besimtarëve në shkonë në dëmen një ajet i Kuranit familar, ku Allahu Gjeleshanu i thëret besimtarët duke ju thënë: kul ja ibadje lëdhine e esrafu ala anfusihim, la të kënëtu min rahmetillah. O ju robrit e mi, o ju pasuesit të cilët më adhuroni mua dhe më bëni ibadet mua, la të kënëtu mir rahmetillah, mos i humbni shpresat në Allahu Gjeleshanu vë Gjeleshanu. Mos të të shkojnë dërment se ka kaluar gjisma e jetës tante dhe kur dalër të paramendon se qëfar ke bërë për Allahun dhe qëfar është dash të bëj për Allahun, dhe të delë në fund se shumë pak ke bërë për Allahu Gjeleshanu dhe shumë do shta edhe gjunahe ke bërë jetën tanë dhe të përdiqme, Allahu Gjeleshanu të thërek dhe të thotë: o ti që jetu ke menduar dhe analizuar jetën tanë dhe latë e këne të umirë rahmetillah, mëse unë shpesë në Allahun, drejtoju ati kërko falje prej ti, sepse Allahu Gjeleshanu i falë të gjitha mëkatet e besimtarëve. Ma min ku min ahadin jetë vetë, fa jesmi kul vudu, thumë me jakulu la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah, ju të hukihi e vahur gjennet i themanje, sadaqa Rasulullah. Këtë pejgamberi alaihi salatu wa salam, besimtari musliman duhet që të pastrohet në aspektin e jashtëm edhe atë të mbrendshëm, që të i hapen dyert e xhenetit, dhe në të cilën dyert të xhenetit dëshiron të hijë, ai do të mund të hijë në ditën e gjykimit ku dalin përpara Allahu Gjeleshanu. Një ndër karakteristikat e këtij muaji që i bekuar të Ramazanit kemi thënë se është hapja e dyerve të xhenetit. Hapja e tjerëve të gjendetit është për besimtarët të cilët dhe zgjohen, marin abdest dhe e plotsojnë atë. Si e plotsojnë?
Kërcojmë me thënien ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammed rasulullah për këtë person, për këtë besimtar, për këtë musliman që ka marrë abdest dhe ka bërë pastrimin e tij të jashtëm dhe në fund të abdestit ka shqiptuar fjalën ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammed rasulullah, me anë të kësaj dëshmie bën pastrimin e tij të mbrojtshëm të shpirtit të tij dhe nuk ngelet për këtë besimtar asgjë tjetër vetëm se të hijë në tet dyert e xhenemit. Pra besimtari musliman e kemi rastin këtu në këtë muaj bekuar Ramazanit që neve të pastrohemi nga mëkatet, gjunahet tona. Kjo është një shans që duhet shfrytzuar sepse është një muaj nga 12 muaj që i ka përcaktuar Allahu xhaleshan. Ne kemi edhe një ditë në javë që është dita e xhumat. Edhe në ditën e xhumat besimtari prej xhumat së kaluar deri në xhumat e sotshme apo prej xhumat deri në xhumat tjetër, Allahu xhaleshan u shumë prej mëkateve fal. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Es salavatul khamsa والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهن إذا اجتنب الكبائر". Thot pejgamberi alayhi salatu wasalam se shumë prej gjunaheve falen, shumë prej njerëzve pastrohen prej gjunaheve të tjera gjatë faljes së 5 kohëve të namazit. Prej faljes së sabahut deri në drekë, në qofë se ti ke bërë në një gjunah të vogël, kur e falë sabahut dhe vjen drekë e falë drekën, Allahu xhaleshanuhu ta shlije atë mëkat. Prej drekës deri në qindij, prej qindij deri në akşam, prej akşam deri në atij, shumë prej gjunaheve të falen ti për hatër të faljes së 5 kohëve të namazit. Pastaj, wal jumatu ila al juma, prej gjumas deri në gjumat tjetër. Çdo ndonjë mëkat që ke bërë gjatë kësaj periude, për hatër të gjumas, Allahu xhaleshanuhu ta falë ti mëkat. Dhe wa ramadanu ila ramadan, mëtmot për mëtmoti, që është muaj i shenjtë Ramazan, që është një begati dhe dhunti e madhe për muslimanët që ata të pastrohen dhe të shfrytëzojnë rastin për të pastruar në aspektin shpirtëror. Dhe ne jemi në këtë muaj dhe elhamdulillah që e keni mëri këtë muaj sepse besimtarët musliman të mëparshëm, ashabët, shokët e pejgamberit alayhis salam janë lutur Allahu xhaleshanuhu 6 muaj para se të vijë Ramazani, o Zot, më mëso që të arrij muajin e shenjtë për muajin Ramazan. Dhe ja që ne e kemi mëri, ndoshta jemi lutur për ta mbrit, ndoshta kemi patur fatin prej Allahut xhaleshanuhu që ta mbrim për muajin e shenjtë për muajin Ramazan. Dhe ta shfrytëzojmë çdo moment, dhe çdo sekond, dhe çdo ditë dhe natë për t'ju lutur Allahut që ne të pastrohemi në aspektin shpirtëror dhe të marrim një energji pozitive që deri në Ramazanin e ardhshëm të kemi këtë energji dhe të vazhdojmë me këtë ritëm të ibadeteve që ne i bëjmë në këtë muaj që i bekuar Ramazanit. Wa ramadanu ila ramadan, shumë prej gjunaheve besimtarëve i u falen me një kusht që ata t'i drejtohen Allahut për t'u afalur mëkatet e tyre. U kefiratu ma bejna hunne, thot i u falen krejt gjunahet në qofë se ata largohen prej gjunaheve të mëdhaja. Në qofë se ata largohen prej gjunaheve të mëdhaja, sepse gjunahet të mëdhaja kanë rregulla se si duhet ti drejtohesh Allahut për ta falë ti Allahu atë gjunahe të madhë që e ke bërë. Kurse për gjunahet e vogla që i ban brenda ditës, javës dhe muaj, është muaj Ramazan, është dita e xhuma, është 5 kohët e namazit, që brenda kësaj periude, Allahu xhaleshanuhu t'i shlihen ata dhe për çdo sevap të shpërblim nga 10 sevape, për çdo gjunah që e bën ta shkruan vetëm një gjunah. Kurse në Ramazan për çdo një vepër të mirë që e bën ta shkruan 700 sevape dhe atë ka garantuar vetë pejgamberi alayhi salatu wasalam. E lutim Allahun xhaleshanuhu që neve
të na motivoj të mua i shenjtë i bekuar i Ramazanit, që sa më shumë të bëjmë vepra të mira dhe të ngarkohemi mirë me një bagazh shumë të madh prej sevapeve, që kur dalim në fund të muajit të bekuar të Ramazanit, të jemi të rënduar nga sevapet dhe të çliruar nga mëkatet tona, dhe të kemi një energji pozitive të vazhdojmë jetën deri në Ramazanin e ardhshëm. Lillahi Fatiha.